Në libertate të Kosova, un kam thënë që shpresoj që nuk e kam shumë gabim. Në të ardhmen, Shqipëria do ketë më shumë nevojë për të bashkuar me Kosovën, se do ketë Kosova nevojë për të bashkuar me Shqipërinë. Se në fakt ky është një ideal i pa konsumuar rajoni. Sado që dukemi si qenie, po bëjmë gjithmonë më shumë kozmopolit. Besoj që me gjithë brezat ndryshojnë nga njëri tjetri, nevoja për bashkim kombëtar nuk ka përshuar. Në një rrugë apo në një rrugë tjetër. Edhe unë them që dinjitet ka për të ndodhur. Por e konstatoj këtë gjë që Shqipëria do ketë më shumë nevojë ta në thojza, ta kolonizojë Kosovën, nuk dua që spekulohet me këtë që po them. Jo ta kolonizoj, ta integroj, ta përfshi. Për arsye kombëtare, të rritjes, të madhësisë, të tregut, të financave, të fuqisë në rajon, Kosova mund të fillojë të jetë pak më e ftohtë. Pak më e ftohtë për shkak se, do ta them sinqerisht këtë gjë, nuk është se nga Shqipëria shkon një model i shkëlqyer në Kosovë. I funksionimit shtetit, i kompromisit politik, i cilësisë qeverisë apo administrimit, i shfrytëzimit të burimit natyrore, i fuqisë ekonomike në fund fundit. Gjitha këto ne si kemi sot për sot. Artin e kompromisit e kanë dhënë më të fortë, sado me trysnin ndërkombëtare, u torturuan 6 muaj, arritën. Bënë qeveri të përbashkët. E imagjinoj do në Shqipëri të ndodhte kjo? Unë them që s'ka për ndodhur ndoshta 10 vjet. Që dy partitë të mëdha kaq antagoniste me njëra tjetrën dhe përthuajse kanë luftuar me armë disa raste, se kemi luftuar me armë në 97-ën dhe në vitin 2001. Dy partitë të mëdha. Bëni koalicion përbashkë. E bën ata në Kosovë. Në kuptimin e administrimit të shtetit nuk është se ne po të tregojmë një shembull të madh edhe të admirueshëm. Me në cilin Kosova mund binë dashuri, thoshe bashkohemi me këta se jetojmë pak më mirë. Shteti i Kosovës është më i fortë se shteti jon. Që kur hyn aty e kupton, policia është më qen kufi. I vendosur, rruga është më e pastër, kafshët e egra nuk ndynin rrugën, energjia, kjo lufta që po bëjmë sot me energjinë në Kosovë nuk ekziston. Nuk ka njeri që mund të mendojë se nuk e paguon energjinë. Pra, në shumë kuptime kanë shtet më konsoliduar dhe kanë më shumë frikë nga shteti dhe kanë drejtësi më të pavarur për shkak të Oleksit dhe sovranitetit kufizuar që kanë pasur ata në këtë rast. Pra do të them që në të ardhmen, nëse ne nuk kemi shumë progres të shpejtë ekonomik, financiar etj., pse do ketë shumë nevojë Kosova për ne? Për ne. Mund kemi ne ndoshta nevojë. U them që ne do kemi më shumë se ata. Këtë kam thënë pa shumë pa u zgjatur. Pa u zgjatur. Jo, shumë interesante si bisedë, do të zgjasim pafund, po. Edhe kam bërë një diferencë mes dy shoqërive tona, të cilat mirë apo keq janë të gjashme, po jo binjake, nuk janë binjake. Nuk janë binjake. Kam thënë që pavarësisht ka problemet që ka, Kosova është pak më optimiste se ne, si shoqëri. Unë mua më rezulton pak më optimiste, pra kanë më shumë besim tek nesër se ç'kemi ne. Se çfarë është fund optimizmi e pesimizmi? Optimizmi është besimi se nesër do jetë më mirë se sot. Dhe pesimizmi është besimi që nesër do jetë më keq se sot. Ose që nuk do ndryshoj, po.